Nderuar kryeminist, nderuar Mohamed, të nderuar pjesëmarrës, koleg dhe bashkëpunëtor në këtë projekt kaq të madh, është kënaqësisht sot që të bëjmë në nënshkrimin zyrtar të marrëveshjes midis palëve për Durrësën Jat Marina. Ky është hapi vendimtar dhe përfundimtar i një procesi të gjatë, të cilin ne e kemi bërë transparent dhe e kemi ndarë me publikun, ndoshta sot do të lindi pyetja, çfarë po firmosim? Kjo është kontrata përfundimtare, pasi kemi kaluar të gjitha hapat e duhur, duke nisur nga AIDA, nga letra e interesit që është shprehur nga investitori në atë kohë, dhe të gjitha hapat e tjera në një negocim shumë të gjatë, dhe më pas deri në aprovimin nga parlamenti dhe sigurisht edhe dekretimin e këtij ligji të posaçëm nga presidenti. Në ndërkohë, e kemi thënë shpesh, por unë nuk më zgjidhem kur është ta përsëris. Ky është projekti më i madh ekonomik që Republika e Shqipërisë ka pasur ndonjëherë, por dhe me një element shumë të rëndësishëm. Për herë të parë, shteti shqiptar është bashkaksioner në një projekt i cili do të ketë një vlerë investimi rreth 2 miliardë euro. Dhe për më tepër, duhet kemi parasysh që ky projekt do të ndryshojë një herë për gjithmonë të gjithë pamjen e madhe të turizmit, jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë rajonin. Kemi pasur rastin që të shikojmë në dy momente, hapjen e zyrave për sa i përket tregtimit të njësive, të banimit, edhe në Durrës dhe në Tiranë, dhe interesi ka qenë me të vërtetë i madh, ashtu siç ka qenë dhe interesi i madh nga ç'na thot investitori edhe në kërkesat online që ka pasur, dhe jo vetëm nga qytetarët shqiptar, por nga qytetarë nga e gjithë bota. Dhe ç'është lajmi i mirë, gjithashtu edhe nga diaspora shqiptare të vendosur kudo në botë, të cilët duan që të kenë një njësi banimi në këtë projekt të ri, kaq të rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Ballkanin. Sigurisht nuk ka qenë lehtë që të negocionim. Ecnim në një rrugë totalisht të re për ne si grup negociator, por duhet të themi që sot, përveç një projekti shumë të rëndësishëm, kemi edhe një grup të përgatitur për projekte të tjera të kësaj shkalle dhe të kësaj natyre, që për të thënë drejtën unë e quaj të gjithë atë kohën e negocimit gati më shumë se një vit, si një shkollë e veçantë për të gjithë ju që keni marrë pjesë. Kemi negociuar gjatë dhe besoj dhe e vlerësoj se ja kemi dalë më së miri. Se realizimi i projektit do të vërtetoj një herë për gjithmonë që kemi bërë zgjedhjen e duhur dhe kemi këmbgulur, se për të thënë drejtën kemi pasur dhe momente kur të dyja palët mendonim që ndoshta nuk do të ecte ky projekt, pasi kërkesat nga shteti shqiptar ishin të shumta, por kemi pasur mirë kuptimin e investitorit, pasi, siç tham, ky ishte një projekt i një natyre totalisht të re për ne. Por duhet thënë që ky projekt i pari këtij lloji, edhe për pjesëmarrjen e shtetit si bashkëzhvillues në një partneritet publik-privat me një skemë të shkëlqyer, parashikon krijimin e një kompanie të përbashkët. Kushteti dhe aksioneri, që është aksioner në masën 33%, ka të gjitha benefitet e një aksioneri në të ardhura dhe në fitim. Shteti ka përgjegjësi të ruaj asetet e tij më strategjike, të cilat në Durrës janë kalatat, baseni dhe kanali i portit. Të gjitha këto mbeten pronë shtet. Siç mbetet dhe 45% e hapësirës të portit aktual, hapësirë e cila do të pastrohet, do të rehabilitohet dhe do t'i kthehet në përdorim qytetarëve të Durrësit, Shqipërisë dhe vizitorëve. Mbaj mend fjalën në parlament tek debatonim e një nga deputetëve të Durrësit. Dhe kam dëgjuar gjën më të bukur sepse foli jashtë çdo formati politik apo agresiviteti që në ato momente ndodhte në sallë dhe tek thuaj që Durrësi po humb portin e tij, qytetarë do humbin portin, ai tha, nuk është e vërtetë. Ne tashmë do të kemi mundësi që të futemi në atë port se nuk kemi futur kurrë. Ka qenë një zonë industriale, sigurisë lartë dhe e mbyllur, ndërkohë që do të kthehet në një zonë rekreative dhe përveç atyre që do të kenë njësitë e banimit apo atyre që do të ta vizitojnë dhe do të jetojnë aty për disa ditë, qytetarët e Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë më në fund do kenë akses në vijën bregdetare, e cila nuk ka qenë në funksion qytetarëve, por në funksion të mallrave deri më sot. Por ky zhvillim ridimensionon edhe fushin dhe përgjësin e autoritetit portual të Durrësit, duke na dhënë mundësin që të bëjmë një reform shumë të thellë përsa i përket këti
autoriteti ka ishtë rëndësishëm. Dhe dursi, tashmë do të bëhet me dy porte. Një port, kjo që flasim sot, porti turistik i marinës dhe jateve, dhe nga nga tjetër, porti tregtar i Porto Romanos në zonën e dedikuar për një kompleks zhvillimi industrial. Tashmë, kompania holandeze Royal Haskoning, me të cilën do të kemi fatin që të prezantojmë gjithë të projekt për kompani të cilat janë të interesuar e që të marrin pjesë në këtë zhvillimin e projektit dhe pyron që fëse zgabohem, kemi pasur deri tani 20 aplikime për pasnesër, pra për datën 31, apo datë 1. Në datë 1 shkurt, do të bëjmë prezantimin e projektit të detajuar inxhinierik, do të jetë një prezantim që do të bëhet nga inxhinierët e Royal Haskoning për të gjitha kompanitë të cilat janë të interesuar dhe deri më sot kemi pasur mbi 40 aplikime nga kompani ndërkombëtare që do të marrin pjesë në datë 1 shkurt në tryezën e përbashkët. Kështu që duket që ka një interes të lartë për këtë port, pasi ky nuk do të jetë porti vetëm i shqiptarëve. Ky do të jetë një port i lidhur me dy porte të tjera të thata, njërin në Prishtinë dhe tjetrin në Strug. Pra ne tashmë kemi marrëveshje të nënshkruara me qeverinë e Kosovës dhe me qeverinë e Maqedonisë së Veriut dhe ky do të jetë një port i cili do të ketë një ndikim në zhvillimin ekonomik të rajonit. Duhet kemi parasysh që ka disa shifra krahasuese. Flasim për një port i cili do të shtrihet në 450 hektar, krahasuar me portin aktual që shtrihet në 80 hektar. Është një port i cili është studiuar për të qenë aksesueshëm nga të gjitha vendet që tham për 3-4 dekadat e ardhshme dhe për të akomoduar jo vetëm ato anije që vinin deri më sot në portin e Durrësit, po anije të tonazhit të lartë, pasi thellësia e portit do të jetë mbi 16 metra krahasuar me portin e Durrësit, i cili varionte nga 9 deri në 11 metra. Të gjitha këto zhvillime inxhinierike që do të ndodhin në portin e ri të Durrësit shoqërohen edhe me një zhvillim shumë të rëndësishëm, që ka të bëjë me akomodimin e faciliteteve për forcën tonë detare dhe flotat aleate përmes një baze autonome, e cila do të ndodhet në një skaj të këtij porti, për cilën ne kemi nisur diskutimet me partnerët tanë në NATO dhe presim miratimin dhe me njëherë do të nisim nga puna. Kjo është një vendimarrje zhvillimore dhe strategjike e kryer me analizë të detajuar nga një nga kompanitë me emrin më të madhë në fushën e zhvillimeve detare. E gjitha kjo ndërmarje është një ndërmarje historike, e cila do të ndryshoj njëherë për gjithmonë Durrësin, por edhe të gjithë Shqipërinë përsa i përket industrisë detare. Këto projekte do të akthejnë Durrësin në një pik kyç dhe pik reference të Ballkanit Perëndimor dhe të Mesdheut për sa i përket këtij porti të ri, por sigurisht edhe për marinën për cilën jemi këtu sot dhe që do të kalojmë pas pak në nënshkrimin e kontratës. Në mbyllje të fjalës time, ashtu siç kam bërë dhe herë të tjera, unë dua të falenderoj të gjithë grupin që kanë punuar së bashku, duke nisur nga Besi, tek Elira, tek Erlisi, tek Ermali dhe sigurisht Piro i cili ka mbajtur një pesh shumë të madhe duke qënë se kishte përgjësin edhe të pronë në sportit Durrësit. Ne kemi vërtetuar gjithmonë që kur punohet në grup dhe ashtu si që ne dim të përdorim shpirtin e skuadrës, rezultatet janë gjithmonë të prekshme. Tani, njës një faza akoma më e vështirë. Faza implementimit që ne themi që s'do ketë asnjë krahasim me vështirësin që kaluam tek negociata, do tjetë akoma më shumë e komplikuar, por unë jam e sigurt që me të gjithë këta komponent, me të gjithë njerëzit që ne tashmë kemi nga djeshmëri, do t'ja dalim për t'i marë më të mirën këti projekti për Shqiprin dhe për qytetarët e Shqipëris. Unë doftoja e tani Muhammed Alabar, i cili tashmë është i mirë njohur në Shqipëri dhe i gjithmonë lëgjur me fjalët e ti. Faleminderit. Atëre, Zoti Alabar propozon që të firmosim dhe pastaj të ketë mundësi të flasë ai edhe kryeministri. Kështu që kalojmë tek firmosja. Besart. Thanks so much.
Shqipërisë, është këtu apo jo? Është tek Republika e Shqipërisë. So please, it's your turn, Mohammed. Your Excellency, Ndërkohë që ulesh, isha ulur dhe po dëgjoja shkëlqesinë e saj, mendoja që gjërat më të jashtëzakonshme në jetë janë arritjet, dhe ndërkohë që po ju dëgjoja dhe siç po i thoja shkëlqesisë, jemi me kaq fat që jemi këtu ku jemi sot dhe jam shumë emocionuar për këtë, sepse ajo çfarë kemi arritur është vetëm fillimi, por e bukura është që fillimi na bën të ndihemi kaq mirë dhe kështu ndihem unë sot, vërtet. E di që të gjithë kemi punuar fort, duke besuar që do të ndodhte, por në të njëjtën kohë shohim reagimet e njerëzve ndaj vizionit tuaj, entuziazmin e tyre, do të më dalin lotë tani, ndershmërisht. Is also a very painful process. I've been in the business for close to 30 years. I've never gone through anything like this. But I guess I'm learning, right? I think we're all learning. And I truly believe that your process is an incredible example to the world. You know, everybody's, with my respect, people talk about process and transparency and due diligence.
proces për vigilencë, as kush nuk ka kryer këtë vigilencën ndaj meje sa që ka bërë qeveria e Shqipërisë. Dhe në fakt, ndaj më mirë është se kam disa zakone të këqija që duhet i ndresh. Na ime do të ishte shumë e lumtur për këtë, por kam vërtet kaq shumë respekt për njerëzit që nxiten. Dhe e di që kemi pasur momente ku ndoshta kam ardhur dhe jam ankuar që kjo është kaq komplekse, sepse nuk isha mësuar me të. Me gjitha të, së pari, duhet rimësuar kjo që, dhe në parë them do të mjaftueshëm për procesin tuaj, për njerëzit tuaj, për pasionin e tyre, për detajet e tyre, detaje shumë të dhimshme, po ja ku jemi tani, dhe jemi shumë krenar për këtë arritje, dhe nuk ju falenderoj do të mjaftueshëm, dhe ndjes se për kohët kur unë vërtet dëshpërosha në proces, por si që thash, po mësoj është një rrugtim jashtëzakonshëm, për gëzime, për mënyrë se si e keni për zemër vendin tuaj, për pasionin që ju udhëheq në proceset tuaja, sistemet tuaja, dhe jam kaq i lumtur që jam pjesë e këtij procesi dhe pjesë e këtij vendi. Dhe shkëlqesi vizioni juaj fillestar kur patëm telefonatën e parë për ta patur të realizuar, dhe jo vetëm ajo, po folëm sot në mëngjes, ta shohim të realizuar dhe të kuptojmë që të rinjtë të rejat shqiptare po bëjnë ndryshime, dhe ju premtoj që disa nga gjërat që ne po bëjmë aty nuk janë bërë kurkund në botë. Më pyet e sot në mëngjes, si ndodhi kjo, cili ishte marketingu? Nuk përgjigjem dot, sepse është një gjë ka që pa besueshme që vetëm këta të rinjtë në Shqipëri e kanë bërë. Është një nga projektet më të përparuara në botë. Është ka që besuesh, është ka që pa besueshme. Projektimi, masterplani, ndërtimi, efikasiteti ndërtimit. Kemi një ekip të plot shqiptar dhe ky ekip po shtohet, po plasim për hapjen e vendeve të punës, po nuk është vetëm shumë për vendet e punës, e sa për krijimin e cilësisë. Mos më harroni këto fjalë. Këta njerëz që punojnë me ne në Shqipëri, nga Shqipëria, ata po drejtojnë një nga projektet zhvillimore më të përparuara në botë, dhe do të jera ata njerëzit që do të eksportojnë dije, më besoni. Kam 28 vjet që e bëj këtë punë. Mos më harroni këto fjalë. Por mbi të gjitha këto, unë mendoj që ideja që kanë pagat arsyeshme që gjejnë mundësi në vendin e tyre, ndërkohë që do e bën të mërzitshme për ta që të shkojnë jashtë, më besoni. Disa nga gjërat që po bëjmë këtu janë më të përparuara edhe se sa në Dubai, dhe është e jashtëzakonshme ta shohësh. Pra, ideja e hapjes vendeve të punës shkonte përtej. Do të ketë më shumë njerëz që punojnë, më shumë konsulentë që punojnë, më shumë punësim, por është cilësia e mendjes, ku të gjithë duam të investojmë që të jetë në përfitim të gjithë. Dhe një nga këto çështje është që për shembull njerëzit flasin për qytete inteligjente, për qëndrueshmërinë. Por askush nuk e ka bërë. Janë bërë shumë projekte, janë provuar shumë gjëra, por as një teknologji nuk ka qenë kaq shumë e përmirësuar sa të fillon të zbatohej. Në Durrës, në Shqipëri, besohet do të jetë një nga më të përparuarat. Kemi punuar një vit me ekipin tonë, duke me hartuar një listë të zgjidhjeve inteligjente të qyteteve në botë do të ndajmë këtë gjë. Por kjo do të mbuloj kursimin e energjisë, efikasitetin, materialet ndërtimore, do të flasim për energji diellore, për efikasitet energjetik, për ndërtim, pra e gjitha është pjesë e një zgjidhjeje të qëndrueshme. Pra, imagjinojeni se sa do të shkoj, apo si do të bëhet puna vetëm për zgjidhjen që ka të bëj me heqjen e perave. Pra, është kaq e përparuar. Në fakt, pyetja kryesore është entuziasmi i njerëzve, shkëlqësi. Njerëzit janë entuziast, ju erdhe e pa me sytë tuaj. Ky është një moment i jashtëzakonshëm dhe duat ju përgëzoj të gjithëve për dashurinë, për kujdesin që keni për vendin tuaj.
Pra, në momentin që ju planifikoni të bëni gjërat shkëlqësi, ju vazhdoni të bëni ato me zemrën tuaj, me ekipin tuaj dhe më besoni që pas këtij nënshkrimi, unë shpresoj që kjo të funksionoj si motivues për të thënë që shumë po ndodh në Shqipëri. Dhe në fakt kemi qenë në kaq honor Albania and I think the way ahead is just the most incredible. I'm so excited. Kemi bërë këtë dhe rruga e përpara është shumë entuziazmuese. Nuk ju falenderoj dot mjaftueshëm, nuk falenderoj dot mjaftueshëm shqiptarët që më besuan dhe nuk do t'i zhgënjej, nuk do t'ju zhgënjej. Faleminderit shumë. Tani shkoa për të nisur punën në teren dhe për t'i hapur rrugë këtij transformimi të pa imagjinueshëm deri pak vite më parë. Procesi ka qenë i gjatë, i vështirë, me shumë yçkla në aspektin tekniko-ligjor, dhe me firmosjen e kontratës sot, ky proces përfundon dhe fillon një proces tjetër, ai i çeljes kantierit, i fillimit të punës dhe i hapjes së një fronti të ri të rëndësishëm punësimi. Dhe këtu dua vetëm në pak minuta të ndalem, sepse të tjerat janë thënë, janë stërthënë, nuk diskutohet që Durrës Marina hyn në ekonominë shqiptare si një lokomotiv që do të sjellë një impakt të jashtëzakonshëm në rritjen e shpejtësisë së zhvillimit ekonomik, por Durrës Marina hyn edhe si një konkurent në një treg shumë më të gjerë se sa tregu shqiptar në tregun ndërkombëtar, një konkurent i cili do të ofrojë jo vetëm shërbime të një cilësie të pa diskutueshme, por do të ofrojë punësim cilësor dhe shumë profile pune të mirë paguara për shumë kënd që nuk do të ketë më asnjë arsye në rast se do realisht të punoj, që ta shoh të ardhmen jashtë vendit. Dhe Durrës Marina do të sjellë mrapa në vendin e tyre njerëz jo vetëm nga Durrësi, po edhe nga vende të tjera për të punuar këtu në Shqipëri, sepse për natyrën e këtij investimi dhe për ambicien e këtij investimi e thash, është pozicioni në radhën kryesore të konkurentëve në mesdhe, në një botë si ajo e turizmit që është një botë maramëndse për nga oferta, për nga kërkesa, për nga larmia e pafundme e aktorëve. Dhe pikërisht për këtë ambicie, Durrës Marina do duhet të bëjë realitet të gjitha këto që sot ne vetëm i dim nga konkluzionet logjike të një investimi që është pa diskutim jo vetëm më i madhi në historinë e vendit tonë, por edhe mbase më i madhi dhe në historinë e rajonit si investim i drejtë për drejtë i huaj. Deri dje shumë kush thoshte, shikoni Maqedoninë, shikoni Malezi, shikoni çfarë bëhet, ku janë investimet, ku janë investitorët e mëdhenj. Ky investim vjen jo nga qielli, po si rezultat i vendosjes së një baze të re, të një themeli të ri për Shqipërinë turistike, për Shqipërinë e të nesërmes. Një vend që krijon besim, një vend që
me rezultatet e arritur deri tani, shfaq një potencial të jashtëzakonshëm. Dhe e fundit që kam është modeli i ri i zhvillimit për nga aspekti i qëndrushmërisë në raport me mjedisin që sjell ky investim. Pak është folur për gjithë transformimin e vijës bregdetare aty që sot është një vijë stërndotur nga shumë dekada e shumë kohë hevjesh të mbetjeve të anijeve, mund gjitur me plazhin më të madh të Shqipërisë. Ndërkohë që investimi do të transformoj tërsisht të gjithë parametrat mjedisorë të një zone e cila është një nga zonat më të ndotura dhe ndotëse në zemër të qytetit më të madh turistik të vendit, ashtu si kundër, investimi do të sjellë edhe zgjidhje të reja për energjinë, për eficiencën energjetike, për të garantuar energjitë gjelbër përmes diellit, dhe njëkohësisht për të garantuar energji të lirë për ata që do të shfrytëzojnë investimin në aspektin e marrjes në zotrim të tyre të apartamenteve, kur bëhet fjalë për apartamentet, por edhe për koston e për shpenzimet e gjithë hotelerisë dhe të gjitha shërbimeve. Dhe ky është një investim që në radhë parë do ta gëzojnë shqiptarët, jo thjesht për impaktin që do të ketë, por edhe për vetë atë që do të ofrojë brenda për brenda, sepse janë shqiptarët qartësisht më të interesuarit që të bëjnë pjesë e kësaj zemre të re të qytetit të Durrësit. Janë shqiptarët që do të përfitojnë nga ky investim duke pasur më shumë në dispozicion, dhe janë shqiptarët që pa diskutim do të krenohen nesër më shumë se të gjithë tjerët për këtë flamur të ri të ndryshimit dhe transformimit që ngulet në gjithë unazën mesdhetare. Dua ta falenderoj të gjithë skuadrën tonë, e cila ka qenë fantastike në një punë jo të lehtë me një kompani luan në botën e ekonomisë globale dhe me një sipërmarrës si miku ynë Muhammed Alabar, që njihet botërisht për çka ka bërë, për eksperiencën, dhe që ka kapacitetet të angazhoj skuadra juristësh nga më të mirët pa diskutim në botë dhe në Shqipëri. Dhe skuadra jonë ka qëndruar me shumë vendosmëri për të arritur një kontratë e cila është një kontratë e drejtë dhe në cilën për herë të parë shteti shqiptar është ortak i drejtë për drejtë me 33% të aksioneve, pikërisht sepse procesi nuk ka asgjë nën rrogoz, se po të kishte diçka në rrogoz, shteti nuk do të kishte dhëtë mundësin të merte 33% të aksione. Dhe kjo është një tjetër arsye për të qenë shumë krenar për këtë, dhe duke qenë se përveç tjera është unë jam edhe deputeti Durrësit, jam i lumtur që së bashku me Anin, me kryetarin e bashkisë, të mbështesim me të gjithë forcën këtë projekt, dhe e shoh me gëzim ditën kur Ani, unë, Belinda, të gjithë ne do të shikojmë këtë ëndër të kthyer në realitet dhe do të mund të t'ju themi fëmijëve tanë se ne ishim kur u mendua të hidhej vija e parë në letër për këtë projekt që do të jetë, siç e thash,
një lokomotivë e re zhvillimi ekonomik dhe social për Shqipërinë, por që mbi të gjitha do t'i japë Shqipërisë një arsye më shumë për krenarinë kombëtare. Faleminderit.